Çka kime e kash për nguth? Me një shokë që ti. Që e një dalë me ju këtu? Pe di, po jam tu munu me e kry. Po mundohesh, a? Gjithë po thu qështu e send s'je tu kry. O, ma ka dalë bre veç po na nin shpis. Mos vërtet. Ja, së më doraj më unë. Florian, çka deshti e kallzom? Po që të bonë nervoz, po mos u merr ma shumë me ta. Pse? Çka kanë ata? Ndon kne. Unë du me dit ku ke shkel edhe çka ke bo. A more vesh? Ka dal. Ça u bo me nonën? Qa keni me nënë kështu, qa u bo, qa u bo, qa u bo, kjameti u bo, qe qa u bo? Ha, Adem, qa tha se na tranu të lejle? Kurgjo, Eri, kurgjo. Me mu, tha foli tjetër herë. Së ma be ligjerata këtu si me konë e farë profesori. Profesor, jo, vëlla, për ty jam najfarë profesorishe. Bile, bile, mos jam edhe najsen hala ma shumë. Koke burrë i mirë, e për hatër tond, p'i thej fjalët e mia. Ta shishe ti profesori që që zgjidh këtë farë pune me dy fjalë. 50. Ka dalë, more se ke tu m'i këput gishtat. Jo, bre vlla, kurgjo. Na muhabet po bojmë. Edhe do të m'i nalë mësafirt pak ma herët. He, kunat? S'po të nganë kjo çka moni, a? A shkoj me Rita? Jo, nuk shkoj. Ani, a shkoj me Rita, a? Edhe diçka po ta që ka jam. Valna. Hajri, jam tha me fol me ty. Qa është të doshtë, a shaj është rigë? E pse kurgjo s'po na shkon more neve? Qyre shoh çka po të thom, nga mirë, unë nuk ni hiç kush është ai far Shabani, anite, po atje ku është, në shpi t'vet, në vend vetin, ku është shkoj e ladroj. A more vesh? E, a mujte me çikën me fol hiç? Fola, fola. Çka të tha? Nëse që kjo shpia nuk është në emër të asnjonit prej familjarëve këtu, Në të kuj po ta shka më kona i nusë?